Ja, ku takohemi sërish bashkë të nderuar teleshikues në pjesën e tretë dhe të fundit të vilës për këtë të premte, në fakt do të flasim për artizanatin. Është e rëndësishme ky fakt për momente të caktuara kur në Shqipëri organizohen panaire të punimeve me dorë dhe ne nuk e teprojmë nëse themi kemi surprizuar të huaj teksa kanë gjetur punime fantastike të mjeshtrave të artizanatit, punime të dorës, gjithçka që lidhen pikërisht me këtë zanat. Në zonat të ndryshme të Shqipëris, punimet janë tipike karakteristike që sillen nga mjeshtrat e artizanatit. Do të kem dy përfaqësues të artizanatit sot në studio, me shpresën se do të kemi edhe të tjerë, ata të cilët e kanë me pasion këtë zanat, por jo të gjithë mund ta realizojnë, jo të gjithë e njohin historinë, traditën, vlerat tradicionale që përcillen përmes punëve me dorë, duke ruajtur sigurisht pasurinë dhe vlerat kulturore që ato shprehin përmes këtij zanati, kësaj pune shumë kreative. Nëse ju po prisni të shihni një mjeshtër në mosh apo një zonjë në mosh për ta realizuar punimet e qilimave apo të sigjadeve që kam sot në këndin e bisedës, jo, un kam sot Torgen Dhamon, që është artizan i ri në mosh. Përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit. Edhe komplimenta janë të paktë dhe të rrallë bashkëmoshatarët e tu që kanë zgjedhur të bëjnë këtë punë në jetë. Për ty si lindi? Po, për mua lindi rastësisht, do më thënë duke parë maman se si punonte. Avash avash në qaset momente që kam qenë pa punë, fillova të merresha dhe vetë, dhe avash avash më erdhi në qef si zanat, më pëlqeu shumë, do më thënë, nga mënyra se si krijoja e gjërat, se si punoja, se si ditë rezultatin në fund, do më thënë, ishe diçka shpërblyese. Të krijon të një lloj satisfakcioni puna përfundimtare. Po, ishte shumë e lodhshme në fakt, se puna me dorë është nga më të lodhshmet për të realizuar qilima. Këto janë vetëm pak nga ato që të Torgeni ka sjell në studion ton, aq sa mund të kishte prezent në shtëpinë e vet, sepse ka dhe qilima shumë të mëdhenj që duan ndoshta me muaj për të realizuar. Po, është e vërtetë, është e vërtetë. Për ty çfarë është ky pasion? Ky zanat? Për mua është... Të kishe preferuar diçka tjetër në vënd të këti zanati? Shiko, mua më përqenë gjdo loj punime me dorë. Por kjo është nga to punime ku mund të nëzirësh më shumë pa, do me thënë, emocionet, ndjenjat, gjdo gjithë, do me thënë. Sidomos kur ti kryon për vetën tënde, jo thjesht për të pasur një porosi ose një diçka tjetër, do me thënë. Keni trek për t'i shitur, përveç se ju realizoni ndoshta me porosi dhe punimet me dorë janë dhuratat më të çmuara, më të bukura që mund t'i bëhen gjithkujt apo jo? Po, është vërtet. Tregun kemi pasur deri diku, domethënë me panajire, jam pjesë e agjencisë së nxitjes së biznesit social, domethënë në Ministrinë e Mirëqenies. Përveç saj, domethënë jam përpjekur vjet që ta gjej tregun nëpërmjet reklamës në internet ose nëpërmjet lidhjeve miqësore, domethënë deri diku, duke i bërë publike gjërat çfarë punimesh bëj edhe si e qysh, domethënë. Si e shet tregun? Sa të preferuara janë punimet e dorës? Punimet e dorës në Shqipëri janë shumë preferuara, domethënë sepse njerëzit kanë qenë të mësuar me këto gjëra bile përpara në shtëpi, nuk kanë pasur fare punime industriale, domethënë flasim tapete ose qilima, kanë qenë të gjitha punime dore. Pikërisht se i kanë patur ndoshta dhe janë mësuar dhe duan diçka të re. Turistët i duan më shumë apo vetëm ne shqiptarët i duan më shumë punimet e dorës? Turistët përgjithësi, sidomos nga perëndimi, domethënë, që vijnë këtu, i pëlqejnë shumë këto lloj punime sepse andje nuk është se ka qenë për hapur si punë kjo. Apo traditë. Do më thënë, po, është e vërtet. Zakonisht, qëfar momenti gjenë nga dita për të realizuar, le themi, si xhadet, apo qilima, sa orë në ditë punon të gjenë? Atëre, minimumi për mua është 8 orë në ditë. Minimumi, se mund të kaloj deri në 12, varet, do më thënë, se sa punë ke, do më thënë, punë e porosisë, nxiton ose jo. Do me thënë, por momentet më produktive është që ta fillosh punën që mëngjesherë, dhe në mes ditë, do me thënë, aty bëhet puna më e madhe. Është momenti dhe fantazia, po ngjyrat si i zgjedh, si i kombinon, qëfar preferon më së tepër? Atëherë. Bazohesh tek tradita shqiptare, tek modelet? Po, bazohem tek tradita shqiptare, do me thënë, por pak e shumë duke bërë një studim, do me thënë, të përcipt, jo shumë thellë. Më pëlqejnë shumë gjyrat që përdorin për shumë
si gjatët e Azerbajxhanit, punimet azerbajxanase, duke qenë se kanë ngjyrshe. Po janë shumë ngjyrshe, i kanë si të ndezura kështu edhe kanë një traditë shumë të madhe, domethënë shumë të vjetër. Domethënë por varet edhe se si jam a ditë, domethënë për t'i dhënë diçka një kuptim të veçantë të gjës, domethënë kur e çdo gjë që ti i prodhon edhe krijon ka një lloj, le të themi, përcjell një lloj vlere, një lloj mesazhi, diçka që ti do të ti përcjellësh atë që e ble apo jo. Po patjetër, patjetër, patjetër. Domethënë materialet ku i gjen, Torgen, i blen në Shqipëri, janë të importuara, materialet... ka rëndësi materiali fillestar për ta realizuar? Materiali ka shumë rëndësi, dhe më thënë, duhet të zgjedhur cilësia e mirë materialit, për në zirë një punim sa më të mirë dhe sa më e gjatë, dhe më thënë. Spangët e bazës, si që i themi ne, do më thënë nga anë teknike. Janë to thekët, po janë thekët, cilat përshkrojnë komplet gjatësinë e kësaj, dhe që bëhet lidhje në rastin e këtyre. Do më thënë, i ble këtu, janë të importuara, vin nga Turqia, ndërsa leshin, që është lesh dele, do më thënë, është nga delet tonë, delet shqiptare, ka fabrika në për qytete ndryshme, këshu punishtet vogla, që i përpunojnë, po, që përpunojnë leshin e deles. Cila, ose është baza, ose cili është sekreti i një punet të tilë? Tani, sekret... Arma kryesore për të realizuar një produkt final, ashtu si që dëshirojt vetë. Atere, du të kesh krijimtarin, pikës pari, do me thënë. Fantazosh. Po, du të fantazosh, du të dish mirë të vizatosh. Do me thënë, edhe të pikturosh dhe diku, po është problem vizatimet standarte, do me thënë, se du të jesh shumë i sakt në të gjyra, si do mos vizatimi teknik të ndimon shumë, por du të kesh vullnetin, edhe përqendrim. Do shumë durim kam për shtypje. Sa orë, për shembull, për realizimin e kësaj sigjades me flutra, shumë e bukur është. Sa orë të ka marrë? Sa kohë? Atëre, kjo, ajo punim, do me të thënë, ka marrë rreth 3 ditë punë. 3 ditë kjo? Po, është një punim, do me të thënë, futet ke më cilësorët, nga punimet më të mjera, do me të thënë, përsa i përket parametrave, është me 120 njëje për 1 inç katror. Njëje, 120 njëje për 1 inç katror. Do me thënë, më shumë se kjo sasi një është, do me thënë, këtu në Shqipëri sot për sot nuk bëhet. Bëhet vëndet e lindjes, por me materialet tjera, me mëndash, do me thënë që janë dhe gjera shumë më të shtrejnëta, shumë më... Më të sofistikuara. Po, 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 tjetë. Fillimisht, kjo është një copë për sa të realizosh njët, fillimisht ti e vizaton aty? Jo, apo vizatohet në letër fillimisht? Këte hedh fillimisht në letër, në letër, do me thënë, marrë një model qëfar do, do me thënë, që më pëqenë mua, do me thënë, dhe pas taj do bësh gjithmonë ndryshime, modifikime për ta përshtatur për si gjaden, do me thënë, ka gogja punë, edhe punë e skicimit. E kupto, është makineria e posaqme që realizohet, ajo që realizohet edhe qilimat, apo janë të ndryshme? Janë pak të ndryshme, do me thënë se parametra teknik janë të tjerë, do me thënë përse i përket qilimave edhe si gjadeve. Në qofë se gjithë qilimin në gjithë gjërësin e vetë, do me thënë ka 250 fije, nësa kjo në këtë gjërësi ka qëtë vogël, ka vetë kjo 200 fije. 200 fije, e kuptoj. Dhe këto janë tashmë shumë në modë, ka janë tendencë në faktë. Qilimat e dikurshëm, po me motive ndoshta të tjera realizohen, ka shumë porosi, ti punon me personat cilët bëjnë porosin dhe t'ju aqona, po i realizohen dhe më pas i nxjerrin në shitje. I kam të dyja variante. Të dyja variante. Në momentin që s'kam porosi, filloj e bëj vetë, do me thënë. Por tani që të përshtatëmi pak sa me tregun e brëndshëm, punoj nga këta qilimat e recikluar, do me thënë, që nuk ka një kostet madhe. Nuk ka një kostet madhe. Janë shumë të shtrejnëta? Për ata që duan t'i blejnë? Qilimat? Në përgjithësi qilimat, si gjadet, punimet e dorës. Si gjadet ka punë dorës. Duke palu parasysh orët e punës, që janë punim dore, janë punim, si thuash, bio. Po, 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 shërët. Edhe me produktet për bërësit. Do me thënë, si gjadet, shkon... Në simin, si të duash, ti mund të thuash qmimin, mund nëse thuash, por në përgjithësi krasuar me tregun e ngjashëm si motrat këtyre. Po, çmimet janë njësoj, do me thënë, ku do gjëshitën, paka shumë mba një nivel çmimesh, do me thënë, po, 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 mba një nivel, do me thënë, me gjithë dhe këto janë më të lira, nësa si gjadet, këto më shkojnë gogja, se kanë gogja mund, do me thënë, sidomos me këtë lloj densie punimi. Ti vetë si ndjehesh, Torgen, nga kjo punë? Shiko, do preferohet i bëhet diçka tjetër në vënd të kësaj pune, tani të është futet në mes edhe pak pasioni, po, pa tjetër, të shi, u bëjë kojë, do më thënë, relativisht këshu e gjatë që punoj, do më thënë, edhe është bërë pjesë e jetës, e sistemi tim, do më thënë, kupton,
kryu që është diçka e pandashme. Modelet ku i gjen? Po, modelet varet se si frymëzohen, për shembull. Një pjesë e këtyre kanë qenë tablo. Po, janë këto janë porositura, kanë qenë tablo që i kanë përshtatur pak a shumë, domethënë, varet. Një pjesë tjetër, për sa i përket qilimave, marr ornamente në internet, por gjithmonë përpiqem kam qef që ti përshtas pak, domethënë, ti bëj një ndryshim të vogël, domethënë, ti shtoj diçka timen aty. Të futesh në punën e fantazinë. Si mendon, a do të ketë të ardhme ky lloj tregu i artizanatit, i punimeve të dorës veçanërisht? Çfarë është bërë deri tani? Ndjehet një lloj ndryshimi sa i takon kërkesës, ofertës sigurisht, por edhe asaj çka vetë institucionet shtetërore duhet të bëjnë për t'i promovuar si vlerë e trashëgueshme kulturore? Po, ndjehet një lloj ndryshimi, domethënë ka filluar të bëhet pak më shumë reklam, domethënë në kuptimin e fjalës, domethënë të organizojnë panajire apo po. Do të dëshiroje të merre pjesë në një panajir jashtë vendit për ta promovuar punën tënde dhe Shqipërinë në një farë mënyrë me këtë lloj arti? Patjetër, sepse këto janë disa gjëra të veçanta, nuk i bën kushdo. Edhe ndonjë lloj baze, një lloj informacioni që ti jete dhe trashëguar sikundër ti e ke marrë nga familja jote apo vetë gjen. Unë të falenderoj shumë, të uroj sukses në punën tënde, është vërtet shumë e veçantë, aq më tepër për një djalë të ri që ka zgjedhur në jetë të jetë një artizan, të bashkohet mjeshtrave të artizanatit, për ta promovuar këtë e kanë në dorë institucionet shtetërore, pse jo, artizanati është një pasuri kombëtare, përcjell shumë vlera. Ne do të kemi një tjetër artizane në studio, do të përshëndetem me Torgenin, ditë mbarë Torgen, për të takuar me Fitneten, ajo ka ardhur enkaz nga Kuksi në studion e Vila 24 për të shprehur talentin e saj në këtë fushë, në fushën e punimeve të dorës. Ndiqeni pas pak një shkëputje publicitare.